Ngjarja e pazakon që i habiti të gjithë, buri vë duart në kokë nuk u beson syve nga ajo që gjen brenda lavamanit. Një ngjarje e pazakon të është regjistruar në Lamia të Greqis, ku një burr ka gjetur një gjarpër në lavamanin e tualetit të shtëpisë së tij. Lajmi në fjalë është bërë me dije nga mediat e huaja, ndërsa raportohet se gjarpri ishte më i madh se 1 metër i gjysëm. Pavarësisht rënditjes fillestare, buri gjeti qetësinë e tij dhe telefonoi departamentin e zjarfikësve, i cili mbriti me pajisjet e duhura në mënyrë që të largonte vizitorin e paftuar.